Y que Front European. Meni dallim me oponentin, realisht një oponent kryesor kemi pas VMR-n, sepse VMR-ja ka ndihmuar shumë Vlenin. Por dallimi është mbi 30.000 vota. Dhe Vlenin. Nga 50% të votave të numëruara deri më tani, Fronti Evropian prin me 30.000 vota dallim ka qenë opozita. Thuaj se në të gjitha komunat jemi në epërsi. Po filloj me radha ashtu si shna kanë ardhur edhe rezultatet, në Dibër, 2-1. Në Struk, më tepër se 2-1. Në Kërqov, 5-1. Koalicioni Vlenës shpitohet sa absolut të këtyre zgjedhjeve dhe për këtë falemenderojmë diasporën të cilët erdhan dhe banë ndryshimin. Fanë tyre edhe njëherë ata treguan se në vendinjën e tyre janë faktori vendimtar dhe në këtë rast ne ju falemenderojmë nga zemra në emër të çdo votet e marë. 100.000 herë falemderit diasporë. Ne e kthejmë rezultatin në qendrat kryesore të shqiptarve dhe në gjitha vendet ku shumicë absolute kanë qenë shqiptarët koalicionit.